Në këtë kohë pandemie, Bysheku, siç njihet dhe si një nga pika turistike më afër të qytetit të Elbasanit, ka qenë në qetësi të plot. Ambientet përreth të cilësuara si vende turistike nuk janë frekuentuar nga vizitor, kryesisht dhe nga ato banorë të qytetit të Elbasanit. Kjo pikë turistike, që nuk është më shumë se 6 km larg qytetit të Elbasanit, është vlerësuar nga vizitor të ndryshëm. Në njën e rapeve dhe nga uj pasur që buron nga malet e Gjinarit, shfrytëzohet për piknik nga qytetarë Elbasanas dhe familjet e tyre. Gjithashtu, këtë pikë turistike vizitojnë çdo fundjavë dhe vizitor të shumë nga Tirana, apo nga qytetet e tjera përreth Elbasanit. Por tashmë kjo pikë turistike nuk frekuentohet dhe është lënë pas dore nga pushteti lokal dhe nga pronarët e saj. Po, pak e shumë ka filluar këtu turizmi, po siç e shikoni dhe vetë gjendja, siç janë shkatadisur, që s'kemi asnjë lloj ndihme nga shteti lokal. Edhe na kanë hap disa probleme tashi për momentin, por problemi qëndron sepse vetëm neve si pikë turistike të Byshequt dhe zonës së Elbasanit që është më preferumja. Problemi qëndron tashi sepse neve nuk po na lënë vendosur tavolina dhe njerëzit ku vinë nuk kanë qendrën. Shikoni edhe vetë si është për gjendje. Dita e pushimit tim fillon që këtu. Është dhënë i bukur, është dhënë relaksues komplet. Fatkeqësisht, si që shikoni, është një vend tashi për momentin për me atë keq. Fjallë, me pak fjallë, kjo shtep, s'po, nuk po e si të investon asë gjë. Shikoni është tashi, gjë shka po thatë, këtej janë thatë, do bim të rapa tashi, do zënë një makinë, do zënë një fmi, në i turist, pastrimi e zero. Qa të tush, Mikel, është gjuna, është krejtë. Shteti do të vejdojnë një këtë vend që nuk ke ku e ble, nuk ke ku e gjë. Pika turistike e Byshequt, her pas here ka patur probleme dhe në drejtim të njohjes së pronarëve të saj. Këtu kanë dalë disa pronarë të cilët vazhdojnë ende gjyqjet në gjykatën e rrethit të Elbasanit për të marrë pronësinë. Ky problem midis pronarëve ka bërë që kjo pikë turistike asnjëherë të mos jetë në shërbim të vizitorëve të saj.